Urrejtja. Ti i jep zgjimin, ajo të vjedh ditën. Ti i jep natën, ajo të vjedh agimin. Ti i jep zjarrin, ajo të sjell gricën. Ti i jep yjet, ajo të vjedh zgjimin. Ti i jep buzëqeshjen, ajo të jep fytyrë tjetër. Ti i jep puthjen, ajo dhëmbët t'i nxjerr. Ti e përqafon, ajo të bëhet lëng në eshtër. Ti i jep dritën, ajo të zhyt në skëterrë. Ti i jep qetësinë, ajo ankth të sjell. Ti i jep guximin, ajo të jep gjithë frikrat. Ti i jep dashurinë, ajo urrejtjen të mbjell. Ti i jep energjinë, ajo t'i fik gjithë dritat. Ti i jep stinët, ajo të vjedh ngjyrat. Ti i jep gëzimin, ajo të vjedh këngën. Ti i jep dëshirat, ajo t'i thyen pasqyrat. Ti i jep forcën, ajo të vjedh ëndrrën. Ti i jep nervin, ajo trurin ta shpërthen, ti i jep gjakun, ajo pulsin ta shkel. Ti i jep kohën, ajo të vjedh shpirtin, ti i jep veten, ajo të fal hiçin. Tashmë urrejtja është e babëzitur nga ty.